Vledar Muça, 37 vjeç dhe miku i tij Florent Çapja, 36 vjeç, të dy banues në Elbasan, i shpëtuan këtë dhënë një atentati me armë zjarri ndaj tyre, i organizuar vetëm pak metra larg drejtorisë së policisë së Elbasanit. E plagosur mbeti edhe një efektive policisë së Elbasanit me inicialet MK, ndërkaq Florent Çapja dhe Vledar Muça i kanë shpëtuar edhe atentatit të dy shkurtit të këtij viti në Elbasan. Në këtë ngjarje u vran Agron Çapja, Eno Bedalli, Ardit Sinakolli, si dhe u plagosën 8 persona të tjerë. Policia dyshon se atentati ishte drejtuar ndaj Vledar Muçës, ndërsa nuk përjashtohet që atentati të lidhet edhe me atë të muajit shkurt. Muça dyshohet se ndodhej në mjetin tip Ford Focus me targa AA234FR bashkë me Florent Çapjen, i njohur për lidhje të afërta me Muçën. Atentati i së hënës ndodhi vetëm pak metra larg prokurorisë dhe drejtorisë së policisë së Elbasanit dhe pranë ish spitalit të vjetër kirurgjik. Dyshimet e policisë janë se autorët mund të ketë qelluar nga një automjet Volkswagen me targa AA997N dhe po kështu në drejtim të këtij mjeti është qelluar me armë zjarri. Gjithsesi dinamika e krimit mbetet ende e paqartë. Dyshimet e policisë janë se mes dy mjeteve ka patur shkëmbim zjarri, nga i cili mbeti i plagosur Muça 37 vjeç, si dhe një grua me inicialet MK, efektive policisë së Elbasanit. Dyshimet e policisë janë se atentati drejtohej ndaj 37 vjeçarit Vledar Muça, i jetuar për vrasjen e biznesmenit Ilir Xhepi në vitin 2012 në Elbasan. Gjithsesi policia po heton si pistë të mundshme edhe atë të një atentati ndaj Çapjas. Pas sulmit i plagosurit Muça dhe efektive e policisë u dërguan në spitalin e Elbasanit për ndihmë mjekësore. Efektive e policisë është larguar nga spitali menjëherë pas krimit, ndërsa ka dhënë një dëshmi te kolegët e saj për ngjarjen. Në vendngjarje u sekuestruan 2 mjete të përfshira në krim dhe po ashtu edhe shumë gëzhoja, disa prej të cilave i përkasin një armë Kalashnikov. Policia ka arritur të gjejë një nga armët që mendohet se mund të jetë përdorur pas krimit. Po ashtu hetuesit kanë shoqëruar më tepër se 15 persona në cilësinë e dëshmitarëve, ndërsa vijojnë hetimet për zbardhjen e kësaj ngjarje.